E njerëzve përjashtohen nga pastërtia apo nga obligueshmëria e pastërtisë së tyre apo guslit të tyre dhe ata janë dëshmorët të cilët kanë ranë në fushëbetejë për hir të vatanit, për hir të fesë, për hir të gjuhës, për hir të mbrojtjes pragut derës së tyre. Ata shkojnë me gjakun e tyre te Zoti. Gjaku i tyre është pastrim. Prandaj ata nuk lahen. Uji nuk është më i pastër se sa gjaku i tyre. Ata janë të veçantë, janë të privilegjuar te Zoti, që finosen falet namazi xhenazës së tyre dhe ata shkojnë ashtu sikurse që kanë ndërruar jetë, ashtu sikurse që kanë dorëzuar gjënë më të shtrejtë të tyre. Nëse dikush thotë se çka keni bërë apo çka bëjnë mes muslimanët apo si e edukojnë shoqërinë muslimanët, për mbrojtjen e vendit të vet, për mbrojtjen e dheut të vet, familjes të vet, pragut derës të vet, ne ju themi shumë lehtë se nëse dikush ka ra dëshmor e ka sakrifikuar jetën e vet për këtë vend, për këtë prag derës së tyre, e ka gradën më të lartë te Zoti që edhe të dashurit e Zotit ja kanë lakmi. E ky person është i privilegjuar te Allahu që ndërmjetëson te Zoti, e jap këtë mundësi, këtë kompetencë i madhi Zot me të ndërmjetësuar te Allahu xheleshanuhu mbi 70 të dashur të tij. Ku po don privilegj, ku po don kontribut, ku po don edukim më të mirë se sa kjo kur njeriu nxitet dhe stimulohet që të jap gjithçka prej mendjes, angazhimit, por nëse është e nevojshme edhe jetën e tij për vendin e vet. Prandaj kjo është edukimi të cilin na ja bëjmë shoqërisë tonë, vendit tonë, rinisë tonë, të ardhmes tonë, që na të japim gjithçka prej mendjes, angazhimit, mësimit, studimit, pasurisë dhe ta kryjmë amanetin në formë më të mirë, e nëse është për obligim edhe jetën ta japim për çka për vendin tonë.